Gjelal Mziu kërkoi falje publike, reagon ashpër Rama, nuk ka asnjë vlerë. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas ndjesës publike të kërkuar nga kandidati demokrat Gjelal Mziu, i cili kërcënoi ditën e djeshme shtetasit se nëse preket vota do të përfundoni si në Elbasan. Rama shkruan se nuk ka asnjë vlerë ndjesa duke cilësuar Partinë Demokratike, Partinë e Dhunës e cila nuk duhet votuar në 25 prill, kush vjen në pushtet duke vrarë, dhunuar dhe kërcënuar, edhe pushtetin e ushtron duke vrarë, dhunuar dhe kërcënuar. Populli duhet i tregoj këtyre gangove me gravata dhe atyre që janë armatosur për të sjellë ndryshimin së prapti në Shqipëri, se Shqipëria dhe shqiptarët nuk kthehen më mbrapsht, shkruan Rama ndër të tjera. Ja dhe reagimi Ramës. Ndjesa e këtij trogloditi nuk vlen as 100 dar. Ky është një subjekt i vetë deklaruar i drejtësisë penale, ndërsa kjo soj politike duhet të jetë subjekti i drejtësisë popullore më 25 prill. Kush vjen në pushtet duke vrarë, dhunuar dhe kërcënuar, edhe pushtetin e ushtron duke vrarë, dhunuar dhe kërcënuar. Populli duhet i tregoj këtyre gangove me gravata dhe atyre që janë armatosur për të sjellë ndryshimin së prapti në Shqipëri, se Shqipëria dhe shqiptarët nuk kthehen më mbrapsht. Më 25 prill votohet për fëmijët që s'kan të drejtë vote, por që asnjë borx nuk u kanë prindërve të tyre, kthimin e reve të zeza të së shkuarës mbi kokat e tyre. Shqiptarë dhe shqiptare, kudo që jeni, nga Tropoja dhe Kuksi në Konispolë Sarand, nga Durrësi në Elbasan e Korçë, nga Shkodra në Lezhë e në Tiranë e Dibër, nga Berati në Fier, Gjirokastër dhe Vlorë. Tregojeni me votën tuaj forcën e madhe të karakterit që Shqipëria kërkon sot prej të gjithë ne, në rrugën drejt majës ku duhet të vazhdojmë të ngjitemi, për ta bërë Shqipërinë zonjën që Zoti deshi, ku i fali bujarisht bukuritë e saj prallore.